Për çmimin Best Video, nuk i takon dikujt tjetër për me dal me e dhan këtë çmim, me i tregu nominimet edhe me dorëzu këtë çmim, përveç se moderatorëve të dy edicioneve të kaluar të Zhurma Show. Ata janë burrë e grua, Naimi dhe Mirja, i ftojmë në skenë. Shpresoj se keni kalu mirë deri në këto momente në Zhurma Show 2013, apo jo? Ju e dini që nuk flas shumë, pregadituni për nja 40 minuta e maj, kështu. Mirja ka fol ma herët edhe boll flet te shpia. Unë ju përgëzoj edhe ju uroj të gjithëve juve artist që përmbushni të gjitha segmentet artistike të këtij veni në gjuhën që ju veproni e performoni. E dëgjova ma herët Valonin, Valoni dhe Sasa ju përgëzoj për udhëheqjen. Faleminderit. Tha nuk e kuptoj hip hop. Në realitet Valon edhe unë goxha shtirë e kuptoj e, për rapin me përkthy ma s'miri ka fillu me rap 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 edhe u bo rap rap. Edhe kjo hip hop unë e kuptoj në gjuhën tonë. Masi të hipsh, veç banja hop, edhe e ke kry. E R&B, këta reperat, kur s'u mjaftun me rap, R&B e kini pa tashi step up apo kështu, ata ja fillun me ram bam, ram bam, ram bam R&B. Unë i përgëzoj, e pashë MC Kreshën, një super inteligjent, E ju pashë të gjithëve. Mos me zgjatë. Ne kemi dalë këtu për të nda çmimin Best of, më i miri në të gjitha komponentet. Ka harru. Kush? Nominimet. I presim nominimet. Best Video. Best Video. Qët fat e kam unë. Për shembull, Adelina Tahiri nuk bën kongë më të bukur të vitit që me ardhë me puth unë një herë në skenë këtu. Çmimin Best of më i miri në të gjitha komponentet, Best Video, a? Mos më thuaj. Kjo zemër vetëm ty, ty të do, ty të do. Shumë, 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 shumë faleminderit pikësëpari produksionit edhe spektaklit Zhurma Show që na ka vlerësu projektin tonë, videoklipin tonë. Siç thashë edhe më herët, definitivisht suksesi më i madh i artistit o kur e shef projektin e vet që vlerësohet. Vetëm e di një gjë që çdo artist këtu që është mes neve dhe ato që nuk janë prezent që e ka dhënë maksimumin e vet për projektin e vet. Dhe për atë këtë çmim e kisha nda me çdo artist që o këtu sonte. Shumë, shumë faleminderit edhe njëherë. Shumë faleminderit Intermedias. Floriani i vogël, një talent që brenda natës i bëri krejt zemrat për vete, definitivisht. Faleminderit shumë, ju dua gjithëve. E din që je merakli n'femna ti. Ha? Atëherë ne me këtu do e përfundojmë, do e përmbyllim këtë spektakël, sepse Adriani dhe Floriani do të na performojnë këngën fituese. Unë ju falenderoj të gjithë juve që keni qenë pjesëmarrës, ju uroj për çmimet të gjithë juve, Valon, faleminderit prej tej, prej Ziku TV-s, prej gjithëve që ishin pjesëmarrës. Duhesh me maru komplet një emision gjithë natën me të sos një parë bateria, kështu që bum duhet me fol me këtë mikrofon. Urime gjithë fituesve, përgëzime edhe organizatorëve, edhe gjithë këtu pjesëmarrësit që keni qenë, ju faleminderit shumë e keni begatu edhe keni madhështu këtë mramje sonte, fitues na performojnë Natën e mirë për të gjithë shikuesit nga televizioni, kurse ne vazhdojmë after party-n. After party do vazhdoj. Edhe një herë faleminderit për gjithë ju që na mbështetët. Falënderim special shkon për Nagipin, Sofkën dhe Vjollca Llapashticën për fustanin. Natën e mirë.